U tha se do t'i hakmerret, pasi nuk e rikthyen në program, reagon Adeu dhe zbulon të vërtetën e refuzimit. Ade Gjeravina vazhdon të mbes një kanë konkurentët më të përfolur të të gjitha sezoneve. Djaloshi nga qyteti i Gjakovës dhe pas përfundimit të programit u bë kryetemi medias roz. Për të që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u përfshirë në ngjarjet e situatave të ndryshme, kryesisht në raport me femra. Pasi filloi me rikthimin e disa ish konkurrentëve, u përfol se Adeu kishte kërkuar vetë rikthimin e tij, por ishte refuzuar nga autori e programit si Akmari ndaj tij, pasi ai ka vendosur të bëhet pjesë e një tjetër formati. Por ky del të mos jetë një lajm i vërtet. Ish konkurrenti ka reaguar përmes rrjeteve sociale duke mohuar zërat. Ai tha se nuk është refuzuar nga programi, por ka qenë ai që ka refuzuar kërkesën e tyre për rikthim. Më pas ai ka thënë që nuk do të jetë as pjesë e ndonjë formati tjetri në lidhje me dashurinë.